Me decentralizim, komuna Juaj vjen më afër jush. Ja sam član pripremnog tima za formiranje nove opštine Gračanica. Zajedno sa vladom Kosova sprovodimo decentralizaciju na celom Kosovu kako bi svima vama omogućili da budete deo tima u procesima donošenja odluka. Edhe unë jam antar i ekipit përgatitor të Gračanicës. Bashkë me qeverinë e Kosovës po implementojmë decentralizimin në tërë Kosovë për të mundësuar që ju të vendosni si do të zhvillohet komuna juaj. Ardhmëria është në duart tuaja. Bëhuni pjesë së saj.